Ku ka pas shqiptar që i thoshte tjetrit? Po ç'a me bon sipas teje, me dal me Ku ka pas shqiptar me i thon qifsha rob tjetrit, edhe me ta lon, me ta lon ti pa ta pi gjakun me gjilpan. Ku ka kalin shqiptar përveç se në TikTok? Ha? A di që do të thosh tjetër? A del ti mi thotë, do ta bëj një pyetje. A del ti pa ditë në rrugë, i këshef ti siç i ke 300 veta lart, ai 300 veta ti mund t'i shash. A del në rrugë ti me thonë për shembull 300 veta si jeni këtu tani unë u qirop se jam banditi. Ju thotë dot? Normal që s'ju thom dot. Pse më ju thon? Po pra për reza mu, kjo është jetë pidhropsh në TikTok. Shina ropsh, kërkojmë falje, mbyllen gjanat, hi treti, Pse më i sha? lekët. Pse më i sha njerëz do vëlla? A të ka dhënë lek Semi në Dubai për më bë fotot mua? Ai burrë që ti më fol realitetin pa doreza. Që se Semi Dubai, por çam kanë ba? A të ka dhënë lek kur më bate bë mu fotot të bën gjeste, a të pa dhënë lek, a të pa pa Pasha zoti si është i madh, pasha zotin. Ore Semi a karë më shoku, unë të kisha as lek të Semit, unë do të merja tani ti me gjithë TikTok, me gjithë el paropi ku fshen tunel, me ka kisha probleme, unë të kisha lek të Semit, unë po si ju kisha marrë me TikTok, me ju varë, me një pemë, tu peshu një një tjetin mos e mësëshin krejt dikurti. Po ja ka dhënë zoti leket ati që s'dë mi li durt me gjak. S'mi ka dhënë zoti mu leket që i kam li durt me gjak që fëmi. Qa me ba më shok? Qa me ba? S'mi ka dhënë zoti mu më shok. Ja ka dhënë zoti ati. Kam dy tri herë, dy tri herë që më thuaj jo po du me taku, s'du me taku, për çtë ta hapa. Ha. Ndesh me ardh, me më taku, si njeri, hajde, besën ta jap. Edhe nuk bon vaki edhe provoj edhe testom qa bese kam unë. Po besë nuk të moj. Po rëp të e di që unë po unë e di, a që s'ban? Ty besë nuk të kam, ama besën ta jap. Po pse s'm ka besë, ma s'm ka besë. Pse s'kam besë? Kur të doj zemra ty, Po pse s'm ka besë, mo pse s'm ka besë? Po se çështë më dukesh, çto gjeste më ke dhënë, ti mu më ke thënë pa besë pa bën gjë. A dukem ti nga ato djem? Ti më ke rënë në qafë, ti më ke rënë në qafë, valla, ti mu më ke rënë në qafë. Edhe më ke thënë, pra edhe pa bën si gjë. Po me thënë ai që jep urdhër nëpër Tiranë, takoj Klet Kurtin, ai që jep urdhër nëpër Tiranë. Po për me një emër, jo se ti se për me një me Mes me deshtu në Klet Kurtin, me takue, nuk ka djalë nëne që më bën jo, me taku ty. Ore, po të them, ore, ti si të kuptu që të po me thënë ai shko takue pa problem se marr unë përgjegjësi për atë ne. A e takon besa ti? Po, e kam në dorë vetun a vi me taku ose me taku. Ja ai, as kurkush. A ta vej provën ja dy takë ti, sikur të më hash në besë prap. Kur ti shpi pa kam pa dur. Po çka kam me të hangër ty në besë mor djalë? Çka më ke po bërë ti më vllai? Çka më ke bërë? Çka më ke? Çka? Po vlla, sa më ke ti? Çfarë lloj problemi ke ti me mua me të hangër ty në besë o Klaj? Okej, do ta bëj një pyetje. A e ke kuptu ka gjë se çunat kur hinë Londër, a e kupton ndryshon botën? Ndryshon bota tine? Ç'e të thonë më vëlla? Çunat kur hinë Londër, nuk po flasim për të gjithë, për punëtorët e ndërtimit që i rrit zoti familjen që punojnë në shikojnë djersën e vet. Po po flasim për hajdutët, për bagabondat, për sherraxhit dhe tradhtarët ose bespremat. Po flasim për këto. A di se thojnë mirë se erdhe në vendin ku vllai vret vllai vllajn? O Klaj, ta tregova pse se s'kam besim te ti, se më ke ke desh me më shit para shqiptarëve i pa besë, po pas po, asnjë hakë hile. Kush është shqiptar që t'jep drejt ty kur ti unë tani them ti, hajde ti në klapër, hajde ti në klapër. Po të ndodhi gjë ty unë kam unë përgjegjësinë është. Hajde ti në Rotterdam, po të ndodhi ty gjë në Rotterdam, të kam unë përgjegjësinë. O çuna, ç'ke nesër o çuna, apo tani makinën që tani? Hajde ti në Rotterdam, hape live 24 orë, po të preku kush po të preku unë besë atë jam djali. O çuna, tani makinën që tani, ti shke tani me live hapur. O Klajt, o Klajt, nuk ka mërtur djel pa besë. E kam kuptuar. Mos më thuj mu më pret në besë, s'kam pre asnjë jetë teme në besë, më ke ra në qafë, s'ke dalë herë me thonë o bandit. O Tinger, a është o Tinger? Po ta pyes Tingrin në bish. Po më tha Tingri nisu, kam u nis. Jo, thë jo, jo, kretë. O Tinger, a është o? O, le Tigrin e se ka fol me mua, le Tigrin, e ka bëjë muhabet apo e ka do me fol me Tigrin tash? Do me bë po, muhabet si ta mund se për të bë. Slang të më Apo e ka pyet Miledin tani, se e di Tigri se kush jam unë, se çka jam unë. Nuk të pret në besë banditi, të pret në besë, të pret në besë, të pret në besë, të pret në besë, të pret në besë. Jo, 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 këto kretë, va dikush të po, thënë vetëm ato në që vinë nga ti, kretë këto që janë këte nga unë, s'ka asnjë njeri, asnjë njeri nuk thot që shko rëp të motrat. 700 veta, 780 veta, 700 veta. Po ta marrsh, Ku ta marrsh rrugën, ku ta marrsh rrugën me ardhë te une, kemi dalë qëtu para publikut, e kemi e bëj video qështu, jam Klajt Kurti, i kërkoj falje Eridoni shumë që e kam prajnë familje, që s'më ka bon kurrë gjë, edhe e kam prajnë familje si budalla, se s'pa pika arsye, edhe shatë e bon është burr, edhe hajde folim. Prej se më shkrujti tingri, prej ta se për më shkrujti tingri. Edhe, edhe, kur të kom thonën, e, e, e di ti shumë mirë, Se çfarë takati kam unë? Shumë mirë. Atë, po sot tingri, thot nëse ta jep besën, thot besoj se ka për ta majt banditi, thot. Tingri po shkru ta majt. Nuk të kisha, nuk kisha pra kurrë as isha marrë me ty kurrë. Kam respektu jemi vetmi djalë që du në TikTok, që të kam ngrejt, të kam afru. Asgjë tu, asgjë tu për me angjar në besë tanë, hanga tre angjari, shqipshan, bone, a di, po, a di, ka, ka, ka në një fund kush është statiku Emili, o, o, o ignorant, o djali kesh. Në si shko, si shko, kush, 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 si ka në majë në besë në ata, si kom taku një jetën time, si kom shoka, si kom djali kesh. Be, plak, me sha mentaliteti ecë ti, ti me sha mentaliteti ecë, o vlla, se ti ma hek trunin në bish, me ty së në voli të i mua betë së më macaro. Ku ku i njoh unë kush janë ata o bish? A i kom shok? A ha pi me ta? A i kom taku një herë? A kom nejt kurrë me ta? Që më thu mu m'preve n'besë? Po të janë pse janë djem to që po, s'presin besë. Po pse pse do pse pse ja. Po pse mu që janë djem që s'presin besë to mor shok. Am pse kështu janë djem që po, s'presin besë. O me rob shtëpi, o o shok. Atë kom Më ke thonë është tek pull, të kom thonë nuk i ke tek pull vlla, ik. Jo the se unë jam Klajt Kurti, nuk më hakari, mos u bon me fustan më tha ti mua. Unë thash, okay, no problem, ashtu e kjo, rri është tash pra. Ç'a më thonë ty? Po pra do me më nxjerr kesh pra, s'tem ka i thëm këtij valla, po ky s'kupton valla. Jo, jo, po se ka thënë o tigri, nuk ka thënë mos dil, ky ka thënë 5 minutat e fundit hi mrena. Se tigri normal, thot... se e pa e pa është nuk o tek pull, normal. Normal se kom të thonë, se s'du me dal djalë i babes, tash x i zon, nuk o tek pull, kom një zona tjerë, ta kom thonë para 10.000 veta, vo Klajt. Po rri orë të Klajt, mos e shirë më pjedhë burr, mos bo po si 5 min, 5 minuta para. 10 minuta para, it doesn't matter, a ke pas komik? A ke pas komik më? Ore pas 10 metër larg kërë, orë ti zotri, po ti se janë nga ato djem se, ma për para, a më se kështu bandit se janë djem se, a i njeh këta që u shajtë me ta. Tani ti, ti o Klajt, i shoh njerëzit, edhe ju del. Ja, ja, mos me ba, unë shajta i pari pash kokën e nanës, dhe ata unë e pari shajta. Ta mojmë, nuk du me bo be. Unë kam komplet videon akoma në telefon. Okej, shumë bukur. Me mua, a e dakord që ke bon gabim më vlla se më ke guc? Ja. Hala, si hala, hala, hala nuk të mushet mendja aty. Po si mund mund se vjet tek pull ti më hëngën besë ti mre. Hala nuk të mushet mendja aty. Prap vazhdo me këto me këto skenat e tua. Po ti më vlla, o shok, se të më të bo vlla tani ti unë, o bjesh. He ha, se të më pi gjak, ne të pi gjak. Jo, nuk je normal. Ne do pi gjak bishti, ne ne bashkë kena me pi gjak bishti për më bo vëllezën gishti re. Ç'do do thanë ti e besh? O Glaj, mm. qa ditë si dalsh edhe ta atë fjallën, qa ditë si dalsh e tush, ta pranosh gabimet si ke bo me mua, kur të doj zemra, më hypi makinës, edhe hajde takom edhe kemi e pa qa djallë jam. S'kam, nuk më njef mu ti, alo. Ti s'më njef mua 0%. A di im kërë mundet bashkë, a di im kërë mundet. Të rëmunet e ku të shoh ty kari, po në momentin që ti del e pranon gabimin që ke po. Më qohet kari mund qohet në shumë gjana, se ma mirë kërë mundet them. Ma mirë të rumunët, dhe me na shumë vene tjera. Ma mirë të rumunët. Kur, kur ta kuptosh gabimin që ke bo me mua, Pasha zotit i ke bo gabime. Po si ka mundësi? Pse si the? Ma bëni pyetje, ti gabimin, gabimin e dytë që bën. Pse si the atij shokut që kisha shok unë, që kisha hangër bukë me ta? Pse nuk i the ti O vlla, ti a e njeh Klajtin, si s'e njeh ti po, di si jam abeti po, merre Klajtin telefon edhe thuj, je tu bo gabim shtu. Pse s'ja the këtë gja ti me që ti je djalë, tamam, si e blete shokun tim me lek. Pse nuk i the, ti sa ka tre vjet që më jep bukë. Kush ta ka ble shokun me lek? Po po kush e blete ti ata? Kush? Kush ta ka ble shokun me lek? Po rrok me lek. A shpërndave familjen shokut ti? Ha? Qa shoku je ti? Po kisha shok ti ato, kisha. Ore, qa shoku? Qa shoku ka? Okej. A shok e ka ato drejt në në 6 sekond kur ishim do të them një gjë tani. Ok, a kishe shok ti ata? Edhe unë kisha shok. Okej. Po kur drejt dje kur shaja unë ty, kur shaja unë ty, pse thoshte ai ne? Se s'du me bë se të bëjnë me këto. Thoshte pik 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 për shembull. Në jetën e tij s'ka. A ishte inter... Një sekond, atëherë paska shajt e ty se shi si i bie kështu, paska pas shok ty dhe paska shajt ty ai me familje për me mos më ram si kë unë që të bëtë damin mu, se kështu i bie. O Klajt, o Klajt, o Klajt. Ha. Po të pyesa pasha Zotin, pasha Zotin po të pyes. Mos kisha shajt djall. Shaj S'ka ardh ai, s'ka ardh ai, ai. Mos kish ardh shaj, i më honë kamionin, deri te dera shtëpisë. Po ti vje, ore, nuk e ka dit, e ka dit qaj djalë se unë e bëj qatë veprim, më ka thonë për kokë familjes, rri. Që rri si ham në lekët, rri si ham po lekët ne. Për kokë familjes, për kokë familjes në jetën time nuk, nuk, nuk fus lek për ty, as nuk preku lek për ty, as për asnjë njeri në këtë planet. Po si, ore, një sekond. Unë i hangsha krejt ilaçe, nuk më ha koka karit, për sa lek pagu njerëzit për ty, edhe sa lek pagu njerëzit me të bo ty dom unë i harxhoj mrena jave edhe s'më rrudh kari fare. Edhe i bëj për dy ditë. Dakord, bëhet qefi, gëzohem. Kupto. Për dy ditë i bëjnë qata lek si paguhen për ty edhe nuk më ha koka karit. Okej. Për lek, zero. Tani, ai në shoku që e kishe shok ti pas e pas ma shok se une. A nuk mund të thoshte ai o Klajt po. Ke të bo gabim shtune, tani dy rrugë kemi ne se unë kam banditi ma shok. Po si ka mos ja i shatë ty, Ai të mëgjure, si ka mos ja i shante ty dhe më nxorri n'pritë mu, se tani unë s'e mora vesh të bish, ai drejt më shante, pas ka dash me më nxjerrë n'pritë. O Klajt, o Klajt. Ha. Apo sojnë se has një sha dhe robt e vet, edhe pastaj të bësh me qitë në pritë, si i bje? Shokët e mi janë qata se të ka dhënë dhe ka 1000 euro prej meje. Kush është ai shoku që ka dhënë 1000 euro? E di shumë mirë se ti ka dhënë. Kush është? I një ton prej meje ke një. As një s'u ka dhënë kush lek prej te, mo shok. Mu ka lëtë ma më. Ka 1000 euro ty. Ti ka lëtë ma më dhe t'ja mës ke thonë i fus, i fus kë në gojë ke thonë ti. A, a ma më as ti ka dhënë një, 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 një. Po a më e nuk, a më një. A ti ka dhënë, a ti ka... Ora, a, a ti ka dhënë prej qëtij trupi qëtu? A e ke njoh prej qëtij trupi? Ora, a më e kam njoh në live, kam qenë me ty në live dhe ai të ka pas njoh ty. Tani, po kur ta kishe shok ti si the i fus kokën në gojë pra. Sa ta tjerë, sa të kanë nxjerr xhirë, të kanë marrë. As ti tjetër, as ti tjetër, kush atë kam njoh vetën valla, ose di se ti ke pas shok or ti. A, nuk e ke ditë. Se ti ke pas shok, po si kam ditë, sa e buk me të ta dje se ti e ke shok or ti. Ku e kam ditë unë, ai na ka lyt me diloja. Ai thoshte pik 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 banditit, te më bëte shefin mu. Ku e kam ditë unë? Si qanka kjo ere? Ai që më ka shit prit atë natë, ai të shante ti dikure, pasha zotin. Pas ka qenë plani për me më shit prit mu, unë s'e kuptova. Më vraftë i madhi zot, mos u qofsha nga kërvati i gjallë, nëse ta rrej një fjalë. Ky ishte plani juj, zero mafia. Kur, kur, kur... Ky qyr plani zero mafia. O bandit, a di se unë, o vlla shes vetën time, se s'më shis as ti se më blen as shokët e tua, as... O Klajt, o Klajt, o Klajt. Hmm. Nuk më ka du me fol si në live o Klajt, nuk kom qef me fol në për po, live. Po çfarë do i ka, unë nuk mërzitem, unë jam mësu, me muta, me muta, me muta Anglia mësu unë. Se më kera në shaf, më kera në shaf. Jam mësu me muta Anglia. Mos kam shaf. Kur dush, se më ishin herë të kom një ka thonë do për live, je po... I, po kam qef me taku një herë, më kur ti s'ti s'tje pas ka, unë as besu kam qef me taku një herë, më dha, du me t'jep nga afër, a je banditi zemër miri, apo je i liri vrim hybri. Tani du me e pa, më shok, je i lirë miri, zemër miri, si e ka e. I liri me shtatë zemra. Ku ta kupto, ku ta kuptosh gabimin që ke bo, që më ke pra... Ure gabimin e ke bo, ti jo unë, re. Ku ta kuptosh Ku ta pranosh gabimin? Dhe ba mi ra dikujt mbesën tim, o shoku unë ndoshta s'ka mundësi mi ra. Po nuk kam mbesën, nuk një ty as ata, nuk më intereson as për ty as për ata. Këtu jena në rrjete sociale, jena influencer, bëjmë gallata, bëjmë muhabete, që do ti je te shtëpia jote, unë te shtëpia ime. Nuk ka gallate shira i rofi Florenca. Tani munda nuk munda me thonë në çohe edhe prej katit 5 me kokë, bishë, me thonë edhe vetë veten. Shira shira rofi. Okej, beso mua, beso mua se nuk vdek, dele hedhu prej katit 5, a do me dal mu hellti? Po tani përderisa mm. ja besën tjetër do të më dalë bish. Ti do të më dalë më hell prej katit 5. Po thu ka pamuk poshti, bombeti. Unë hidhem për pamuk, pavarësisht se bim beton. Çfarë do të thanë ti? Ku ku ta kuptosh a gabimin që ke bën? Bash në tram jam 24 orë. Hajde, si ti bo be për shembull thua pamuk poshtë, unë prapë pamuk bi beton, bin hanxhar unë. A kupton pastaj kush më qiti ka hanxhari, më qiti banditi. O Klajt. Të qit banditi te hanxhari. Ha. Ti ma ndora hanxhari, ti ma ndora hanxhari ja parë o banditi. S'kan shans me e pa. Këta që ta si na ndjekun live neve të di shumë. 100 o bandit, a di sa keni marrë gjithë si grup ju 150.000 euro keni marrë gjithë si grup ju. Për atë natë mund keni vrarë atë natë është. Pavarësisht se unë shpëtova se më rriti Zoti se bëna be Kurani dhe më rriti ja, Kurani. Ja, merrna unë me ty me pagesa se çatër në elitarin para krejt Shqipnisë e furëm. Ja si më nuk ekziston mo. 150.000 pound keni marrë. Motrën, 150.000 pound me ty. Ja shi motrën ku të merrna unë me ty ose me dikë tjetër të tretë. E kam kuptuar. More vesh. Ore, që do me thonë Besoj, kjo, besoj në Zotin o Klajt, nuk kemi pas Që do me thonë ja shi motrën se të merrna me ty, që do me thonë kjo, se s'e kuptoj. O vlla. Ja shi Ore, motrën që ku të ku të ku të marr lek për ty ose bëjnë gjëna me ty. Kujt ja shi motrën pra? S'e ke kuptu. Ah. Po shpjegoje pra artist, që do me thonë, ja shi motrën, që do me thonë? Që do me thonë në gjuhën letrare? Pse më shpifesh? Pse më burra, pse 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 bo trimin në krah të tjerëve më shok? Pse Pse më shpifesh o vlla? Pse më pse shpifesh? bo o vlla? trimin në krah të tjerëve më burra? Ore pse më shpifesh o vlla? Pse shpifesh? Po si pa Ç'lën besë më arsye, vlla. ç'lën Ta arsye. shikon ti thu, unë t'jap besë, ti akoma thu unë t'jap besë, po nuk zë besë tu. Normal që s'zë besë ty, mos më ke pra besë o vlla. Ç'më nxon ty besë? Mund të kam pra, oh, ku kush i ka dur të prema, ti ja Po unë. po se ti më ke pra besë, se ke desh me mshit mu fajtor për gjë të tillë. Po si fajtor je ti më I pa besë fajtor je. je. Po ase ti ma shqip familje, ma Për sha- shqip nanën për- gjithë. për- Ase për ma sha punë je i pa besë, ti Ase se- më shqip nanën gjithë Shqipëria, ase në që se ti të presin besë ato, ata që është memen, ta në gjështë, ata në gjështë. Ne kam këtu. Shit, shit ç'a dush o Klajt. Jo, ase që shtu më bandit. Shit o Klajt, ku të kom thonë futu mrena o Klajt, shit. Po më ke thanë, unë e Shite. pranoj se më ke thanë, po në fillim ke thanë, prit të bish. O Klajt, unë jam influencer. Unë fus ko, gjithë gjithë kohë e fus në TikTok, e fus me bo gallata, me bo një shaka, prr, se di ti psikopat nuk e kom ditë valla, se me pas ditë si je psikopat s'isha marrë me ty fare. Po atë që ke gova Ti merr zanat personale duket vetja burr këtu në TikTok edhe i në Jo dëgjon vetja burr, valla i në TikTok valla. Po s'mor vesh nga Florenca të nga Shqipëria nga TikToku më burr. Unë jam rrotkari më shok, unë i bi drejt them si TikTok, si në privat, po i njëjti rrotkari jam unë. Unë nuk e di për grabin e shqiptarëve. Hajde në privat, qina ropsh, kur dalin, Valla, kur dalin valla shumicën e njerëzve që në TikTok unë i fus me tallkarin valla, ta them trosh, me kalu kohën. Po, kurse unë as jo s'm me tall haka, bërë. as du me të njoft ty, zëm shembull, Unë zëm shembull se me ty këtu live, as nuk du me njoft Milin, Do me thanë, as nuk kur du me futesh njoft tjetrin, nuk du me njoft kërkon. Zero. Unë kam rrethin tem, kam shok të mi, kam Dy familjen minuta, teme. plas lufta, thot njani, thot dy minuta, plas lufta, kujdesi që unë ashtri i poshtë, thot. Thot njani. Gol, gol, vejna koeficientin, vetëm Semi do baje mbron koeficientin, as njani se mbron për nesh. Po si u bane për E shembull? di më Luani, e di se i kom thonë unë atij. Çka i ke thënë ti Luani? Çka thot Luani? Çka ka Luani? Se për ka emrin Luan ai. Xhamu. Çka ka Luani? Bonu burr. E pa Që se ka emrin Bubi, që se ka emrin Bubi e thot Luani. Si vjen emrin? Normal që jam tamam valla, normal që po du me ja shpjegu valla se ky s'mushet mend valla. Po shife se mos e ka emrin Bubi. Nuk më intereson pra si lloj njerëz që janë TikTok nuk më intereson o Klajt. As nuk kam muhabete në private me ta, as nuk më intereson fare për ta. Zero, për asnjërin. Për as edhe një, çaj ti një njeh. Tani ti au rregullove me Semi Dubai. Pse dole duke thënë, e kam mësuar Semi Dubai? Pse dole duke thënë meme, e kam mësuar Semi Dubai. Ti u rregullove me Semin. Ku as që në jetën time s'jam rregullu me Semin. Po ti flisje me Semin për ditë, më shok. Le më qajnë fus unë nga tëm trash fus me tallkarin në në TikTok. Unë jam veç për tallkarin që do bish. As Po, jam rob të tjetër. bot. Unë kur e thi kush i tek çdo mund nuk kam hakari ekzistoni fare. Fare nuk i nuk i kam mendje Ti asgjë. me tallkarin me ti me tallkarin me Semin. Normal e tallkarin me gjithë njerëz ta fus Po me Semi, marr mu me po unë Semi ka Semi ka thënë dikur se të bles ilaçe ti, atë kujtohet. Po more, e thana me të bëmën janë dy gjana. Po të blen ai. E thana me të bëmën janë dy gjana vëlla. Po sepse sa i ba budall se të mili durt me gjak. Sa është budall, do me ju shiju jetën. Po ti ka kush lek të aty, rëp të motrat, në qëse si u varë, në qëse s'na ngrej neve në pesh, që mos dalim në për rrugë, unë dalë, Klaj, mund o Klaj, ti ke shef parë me më prem unë besë, po ti e di se nuk i nuk i kish 0.0.0.0 Pse me të prem besë ti? Pse ke frikë ti Ti më nuk burrë? ki shans. Ti me me mbledh me krejt grupin tënd, me krejt armiqtë mi, mu Kam se ma as- pret një file flokut. Pasha të modhi zot betohem, desh në Kuptove. Kuran, desh në Të Bibël, desh betona në në Krisht. Kur'an, të betona në Dash- xhami, ti e bon lëvizjen, po nuk del dot. Ti as ku kush të vin me ty. Po Desh pse më ke prem frikë unë ta ku pse do me thënë ke paranojë se zot po të pres në Nuk besë. takoj, nuk të takoj se më ke prerë në familjen jam raport. Ma e ke bën gjon se ti e di Po ti shumë mirë se familjen time e le pa fëmijë, ti më kom pas kom prek kush e- familjen time, kush ti e ka familjen bën? time. Kush e Ti familjes time ja vrave djalin ti o shok, ja vrave djalin për 50000 pound që morët nga 50000 pound për njërin. Ajo ti ti do më të bën rekorde me nuk e di ç'a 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 problemi ke vëlla, pse shpifesh? Pse Si shpifesh o vëlla? Pse shpifesh o vëlla? Pra ke Kuranin që i kam marrë edhe lekë, si e bësh një moft? Pra ke. Pra ke shtash Kuranin. Kam Pra kanë ke thënë qimis. koleg. Pra ke Kuranin ty e bande ti ke marrë që kesh lekë si e bën. Çam ka thënë. Po prek edhe ti Kuranin, prek edhe ti Kuranin e xhaminë e prek edhe ti prek, prek edhe ti Biblën që ti s'mse atë natë mu shift nana të këtë Shqipëria që se ti të pret. Po lesha tora o, o budalla. Si tash e ka bëjmë mua bet na. Si tash mundem me thonë çfarë dun. Në momentin që unë e kom pas se ata do të binë ty të kom thonë futu mrena. Jo pse a, a ikën robi ashtu para para publikut për të ikë lepër. Ikën. Pse dole? A ikën? A ikën ti? A më shite ti? A më shite ti? Si të shesur, po ti sa a a a sa jam unë, babi jot me të shitin dy Po ti se, jo si e babi im ti as dashura ime si e, po ti se. Po çka ke pra? Çka ke si thua më shite ti? Ti më se, po më shit. Tani ti a je punëtor im? Apo ti se ma ti se ma shit, ora ma se ma shit Po nga ka jo. mundë të dhjerë roje jo. për vetës në qamë bodyguard ti roje. A je shok i jemi, a je shok i jemi se të shita jo është, jo. Po ti e roje për vetës. Jo, në TikTok. Ti e roje për vetës si të... Si të kam njoft, si, si, si të kam njoft, si të kam njoft, të kam njoft se s'ka desh kush me të pa në TikTok. A të kam njoft shumë? O gjuna, Të, të kam njoft, të kam njoft me, me, me 9 veta në live, të kam njoft. Roja dhe do dhe bodyguard. Kam marrë 9 veta, të kam marrë me 9 veta në live o Klajt Kurti, të kam marrë me 9 veta në live, e s'fut ka as kozak, s'ka pas njëri në TikTok që ta po, pruka. Po unë se shisha rosh me njërin atë kohë, ku si ju keni pas shumë nga. Edhe i ke pas shajt krejt Kur kam pas na, ja ja, kur kam pas 9 veta live, unë s'kena qenë, unë s'kam s'kam qenë shire ropsh me tjerë, kurse ju që keni pas nga 700 veta keni qenë shire ropsh gjithë si TikTok. Tu shat janë Famë vetëm një ditë bën. Ngjo mu. Ngjo me kujdes. Jam thjesht tu me kalu i kohë bukur. Kam qenë tu për me kalu i kohë bukur, me najt, me, me hek pak stresin e depresionin. Okej, okay, ata bëjmë teki, ata bëjmë, ata bëjmë kështu. Ta lejmë takomi në takomi në atje në ça quhet, ku rri në ça quhet atje ku rri o Mili më shok. Si quhet zona atje ku rri Mili o çuna? Ha? Për ta si quhet zona se harrova emrin. Si quhet zona atje më vëlla? Olla, për çfarë do të taku? Për çfarë do të taku? Parking, ja ma thanë këto. A takomi parking. Për çfarë do të taku? Për çfarë do të taku? A takimi në parking më shumë. Parking. Për çfarë do të taku? Për çfarë do të taku? Pra, ma shpjego. Takom pim kafe në parking më shumë. Rap, vlla burri, bes burri, hajde të shkem parking të dy. Pasha zotin takomi në parking, beton të madhin zot. Bën bën e videon, dil para shqiptarëve thuj bandit të kërkoj falje që të kam rënë qafë. Jo, jo, s'ka që kërko vite, kërko, kërko, dhe dalim, më dalim pa brek ne tani. A më ke, a më ke, a më ke prek familje më kret? A më ke prek familje më kret? A ke po Po ti familjes time i vrave djalë, a më ke prek familje, po ti familjes time i vrave djalë. Po asnjë gjë në jetën time ty, asnjë gjë s'të kam bën. Hala je borxh te unë. Po qa borxhi jam, sa lek kam? Hala je borxh te unë. Kush ja borxh 1800 pound akoma ku unë si këta? Hala bële më 1800 pound që të tua më burr. Ai ai je borxh ti ka. Po katër herë borxh ti si ti. Katër herë borxh je. Ciao, kalosh mirë flet se pas. Prit, prit. A dalim takimi parking? A do me fol si burrat apo s'do me fol si burrat? Po, a a më të, okay, s'po shes video. A dalim parking. Parking mund takim. A dalim takim. Allah, a je pendu që më ke prek në familje, vëlla, s'tem ka të pys. I pul edhe një skifter. O, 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 dak. Po të pys edhe i herë. Im ka të pys, a je penu që më ke prek në familje, s'tem ka të pys. Nuk e di çka s'kuptohesh. Po ti e penu që familjes time, a po ti e penu që ja vrave familjes time djalin? Unë në jetën, jetën teme s'e kam vra familjes tënde djalin, ala si gjanë s'i kam bo djalit tyne sa i vrave më dhanë preve krahun më sot. Ta ka pre, ta ka pre kush ta ka preve dorën, dojë ta ka pre kush ta ka pre ti shumë mirë kush ta ka pre ty. Jo unë. Po ti, ti, ato si aty si ti apo mos të thonë njerëzve hajdeni poshtë shtëpie. Po mos thoj Po mos thoje ti, ma shih familjen, po mos thoje ti ma nuk nuk të komandoj unë me punë. Po mos thoje ti, po mos bëje be familjen ti, a kupton? Unë s'dilja. Si ja pse me dal, ti pëzun e be. Ti se pranon, o Klajt, si kështu më dha, është shumë e drejtë, o Klajt, unë thash ti dil, po thash dhe hik, se e pash se më prem mbes, unë preva mbes, ti ti se bë burrnore. Preva mbes unë ty, po ti e preve veten tënde mbes. Po ja, si unë thash dil, si thash... Deshta me najt, ty. Ora, deshta me najt, po them se 5 minutë që në funit, unë shasetër, kari kam unë në burrë, unë dola... A më tha i parupi tani para... O Glaj, unë të unë të të parupi para ca ditë, prit. Unë se ke një vit si shkom është muhabet, unë të bëj bëj ku dush, s'kam as hak as hile, s'kam ra ku në qafë përveç që më kërën qafë. Okej, se dim se s'ke ra në qafë ti, po më ra besa jote në qafë. O vlla, o vlla, o vlla, di çfarë thu ti shok. Ti ta ti je akuzues, vlla, më thot ke mon lek, po ç'lidhje kam me ty o vlla me ç'a përmend ti Lazara e tjerë e tjerë me radhë. Ç'lidhje kam me ty o vlla. Thonë që të ka pagu, thonë që të ka pagu. E di si unë ti bashk, e di si unë ti bashk. A di si thonë, thonë se Lazëm Qera, vllai Mimoza Qerës, bashkë me grupin tat, thonë se ka dhënë 150 mijë euro dhe kur po, jeni prish. E di si jena unë ti bashk, e di si jena unë ti bashk. Kur jeni za njëri me tjetrin, jeni prish për një. Vetë, kam kjo, unë kam pas qi motrën e njanit, drejtorit. Okej, okej, vazhdo me rrëmetalla, mos na fut neve tjerëve në shit mes. Kam pas qi motrën e drejtorit, se kur isha i vogël, ka të tu drejtorit. Ja nisi, që me shku li leshët të mu. Se u rrita unë. Tani iku e ma vete, mrave, prave në spata, fitove, je ma i fort, unë them, a bëm takimi me live hour në parking. Kur ta marrin menja, që më kiron shof, kontakton prapë. Për Jo, jo, ja. ja. kalosh mirë, Kur ta bëj, jo, ja, kur ta presë menja ty, Vazhdo. Thush që më pret kurtin, e shita në pritë, dhe s'kisha bole, m'ja mor hakun, atëherës, vit ta kej unë ku dekari ty. Në qoftë se të kom bo, zhon borxh, A e ta di komi shumë parking o vlla, ta komi parking, po Ne- jo. Në qoftë se të kom zhon borxh, e di Parking. shumë mirë, e di shumë mirë ku jam. Në qoftë se e di se Ore, të kom zhon borxh, parking. vlla, hajde merr hakun. Ore, tënd. zotri, mos e fsheh nga jashtë kamerës më vlla, se s'ta kap dohanin TikToku, se e njohim pronarin. Në qoftë se A ta komi parking? Ta lejmë Nuk kom- nesër si nuk- burrat. nuk kom nevojë me të taku fare desha ditë si ti të kuptosh çka gabimi është ke bën. Ore zotri, të gabimin e ke bo ti, ti a u preve, ti u preva unë, është shok në Ja, ngjarë. me ka praja ti mua Po ti It's none of my fshite, ti business. preve, më nuk më prave mua It's none of asnjë. my business what you do or Okej, what ço u zure prap, ço u zure me me çunat e parkingut ti It's prap. none of my business. Për çfarë u zure me çunat e parkingut? Se u prishin pazar lekësh. Jam zonë për fytyrë tanë të surratit tanë se merr keq për Jo, ty. jo, Është nuk e prishin zonë. pazar lekësh, nuk të hakër kare për Rec mua. tani se nuk, nuk je djalë rruga, as je djalë burgu, as je djalë as lloj as lloj Bro, tu jam ap I ti ke në tëra gjërat me çto gjëra si Bro, ke tu bën. kisha vetë e vetëm njani nga ju problematikët, vetëm njani të më kisha afru mu të kamët, vëllai nuk kisha dhënë dorën. Për zotin. Plaj, s'kam problem Vallai. me ty, as nuk nuk Unë fle me merrna gjaplin, ty, as unë s'du jam mua nga me ato që ty. fle me gjaplin, unë jam unë jam nga ato që fle me gjaplin, kurse ju o bish keni frikë të flini me vllajin tuaj në kërvat, se thonja kena fut dhe vllajt. Me ty o vlla nuk ka njeri që t'jep drejtim ty vlla. Ti s'merr Shesh, vesh. më shok, ajo është jam tu fol me maskë me ty. Mundohet njeri me fol me ty, me t'i shpjegu dhe gjëna. Ore ma bet bën. Po ti je Tani- ti je pa morën vesh bish. Vetëm kash për falim falim di kërkoj falje El Paropit për sonte, do me thënë se i thash e shajta ku i thash banditës ka kërku falje, era parë që i pas këmram qa vetëm për këtë gjë, i pas kërku falje pranove dhe vet, respekt. Ai tha lash se është i vogël, a kupton? Prit ta shes pak çka ka thënë fiks. Se është i vogël. Prit, kam vlla. Po s'ka sham bo video mos si kom bën gjë, të bën sa duhet. Jo video mor, jo, qes pak mesazh pse të ka falë si i vogël ere. Prit. El Paropi, El Paropi. Prit, vetë ta qënë pak mesazhin tani. Mm, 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 mm. Hajde gjithë, kam 5.000 mesazhe, si e këtish. Prit se kam me dashnonë Le gjithë kam. le le Elin. Për, për ta se kam shumë dashnore me mesazhin tim me Elën, me Lushën, për ta gjajmë, që janë shumë mesazhe. Se si tha ti o Gert? Le Elin, mos u merr me Elin, me çka ke me Elin, e ke me Elin. Tha sa po ta me thon, ku ti kuptosh gabimet, hajde prap bish. Jo, ja, nëse po të dush takomi në parking. Nuk kam pse me të taku bish. Nuk kam asnjë lloj hesap. Nuk takon në parking më vëlla, çka ta mi drek atje në parking. Nuk nuk kam nuk më ke bash, nuk të kam bash bish, jena në rregull bash, nuk kena nevojë mu takue. A pranon që jam bish të paktën. Ha? A pranon që jam bish të paktën, se vetë të thon. Ciao, Klajt, kala bukur. Okej, okay, faleminderit.